U mërzite ti? E kujt i plasi se u mërzite ti? Kush ndenjti afër? Kush t'i ra telefonit? Kush u kujtua për ty? Kush u interesua? Kush të ndihmoi? Kush qe ajo dorë që të kapi për të ecur para? Kujt iu lute? Kujt i kërkove ndihmë? Kush të hapi derën? Kush qe njerëzit që të mbështetën? Kush qe ai që të kuptoi pa folur? Kush qe ai që të fshiu lotët? Kush qe ai që të përqafoi? Kush qe ai që u kujdes për ty? E në fund, kujt i plasi? Nuk besoj se të gjitha këto që unë përmenda i ka bërë dikush në jetën tënde. E kush t'i bëri? Vetëm vetja jote. Të gjitha këto që unë ty të përmenda, i ka bërë vetëm vetja jote. Dhe vetëm vetja jote të qëndroi ty pranë dhe vetëm vetja jote u kujdes për ty dhe vetëm vetja jote ishte ajo që të kuptoi ty. Prandaj çohu, lufto tani.